Pas skandalit të vjedhjes së 713 milion lekëve nga thesari i Bankës së Shqipërisë, tërheqja e guvernatorit Erdian Fullani nuk është kërkesë vetëm e shoqërisë civile, por edhe e vetë anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Gjatë mbledhjes së këshillit që zgjati për disa orë, mësohet se anëtarja Armelinda Meksi ka bërë propozimin për largimin e kreut të bankës, propozim i cili është rrëzuar nga anëtarët e tjerë të bordit. Pas publikimit të këtij fakti në media, Banka e Shqipërisë nxitoi të publikonte një deklaratë ku mohoi se një çështje e tillë ishte diskutuar në mbledhje, por duke iu përgjigjur interesit të madh të publikut për të vërtetën e mbledhjes, Armelinda Meksi ka shprehur në rrjetin social Facebook qëndrimin e saj. Edhe pse Meksi nuk sqaron nëse e ka bërë apo jo një propozim të tillë, ajo e bën shumë të qartë qëndrimin e saj për skandalin që ka përfshirë Bankën e Shqipërisë, duke bërë kështu antarja e parë e Këshillit Mbikëqyrës që reagon për këtë çështje me ndjeshmëri të lartë publike. Kam kërkuar që krahas detyrës për rishikimin e kuadrit rregullator që nxori ngjarje rëndë në Bankën e Shqipërisë, Këshilli Mbikëqyrës duhet të përdorë të gjithë instrumentat ligjor të disponueshëm për adresimin e plot të përgjegjësive në gjithë strukturën e bankës, nga administratorët, Këshilli Mbikëqyrës e deri tek specialisti më i fundit. Vetëm kështu mund të rikthehet besimi publikut se ngjarje të tilla nuk do të përsëriten në të ardhmen. Pavarësia një banke qendrore ecën paralel me përgjegjshmërinë të zgjedhurve për drejtimin e saj. Kjo situatë ka vënë të gjithë strukturën e Bankës së Shqipërisë para një sprove të vështirë që duhet përballuar me maturi dhe pjekuri. Meksi thotë se më shumë se kaq mund të shprehet vetëm para kuvendit. Në respekt të informimit publik, për qëndrimin tim në mbledhjen e sotme të Këshillit Mbikëqyrës, me përgjegjësinë anëtare së Këshillit Mbikëqyrës, për më shumë, në respekt të etikës dhe ligjit, mund të shprehem vetëm para kuvendit, si organi më i lartë i sovranit që më ka zgjedhur. Ndërkohë Meksi lë të kuptohet se deklaratat dhe vendimet zyrtare të Këshillit Mbikëqyrës bëhen mbi aprovimin e shumicës, dhe qëndrimi zyrtar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë ishte se shkaku i kësaj ngjarje kriminale është mosbatimi i rregullave dhe procedurave nga punonjës të veçantë të bankës.